Stazioni syve, ose trupshen blidhet. Stazioni degli occhi, o del corpo che si sottrae. Jack në mjegull me sy, në fyt tym, njom djesin, poshtu i kurin e qmuar, mbi kokë vendos lukinën, për mes zërit kumboj, nga pesha në shpërndarje. Në qëform jam? Sangue, annebbia con occhi, fumo in gola, umido sentire, sputo la preziosa pietra, la valle metto in testa, per mezzo di voce riverbero, dal peso in diffusione. In quale forma sono? Nga shtylla mi val, rotullohen sekondat, ketër pa thonjë, a janë gishtë të fryrë? Dal palo di onde ruotano i secondi, scoiattoli senza unghie, sono dita gonfie. Pas rufes era mbështjell, ëndrat pa emër, harrese për gjysmuar, në lartësi të ngrira, drejt gjuajtjes deporton. Dopo la tempesta, il vento riavolge, i sogni senza nome, oblio dimezzato in altezze agghiacciate, verso il colpo penetra. Fundosi në shtresa shkumbore, në sa kështilla padera rrjedhin ujra në kanale. Sprofondare in strati rocciosi, in quanti castelli senza porte scorrono acque nei canali. Rreth plagë së fundit si kuror katrore, gjyros me etje një cop gju e flakur, thellësisht rrëmben, si dritë prej kohës, trupi turbult, pret, attorno all'ultima ferita, come corona quadrata, coloro di sete, un pezzo di lingua scagliato, dal profondo agguanta, come luce del tempo, corpo torbido, attende.